kur dashuria nuk harrohet, çifti anglez martohen 60 vjet pasi prindërit nuk I lejuan. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. 6 dekada pasi prindërit e tyre ndërprenë fejesën, një çift nga Anglia e gjetën njëri tjetrin dhe u martuan 60 vjet më vonë, shkruan Mirod. Len Albrighton, 79, dhe Janet Steer, 78, patën një rrugë jashtëzakonisht të vështirë për dasmën e tyre, por të dy janë të lumtur që ja dolën. Çifti u takua për herë të parë në vitin 1963 kur Len ishte 19 vjeç dhe Janet 18. Ata punuan si teknik mjekësor në Spitalin St. Mary në Newport, Angli. Së shpejti Len I propozoi Janetës dhe ajo pranoi. Sidoqoftë, në atë kohë mosha e duhur për martesë ishte 21 vjeç dhe Janete ishte 3 vjet më e re. Prindërit e saj anuluan dasmën e planifikuar dhe Len mori një letër zemërthyese që ja ndërpreu fejesën. Gjatë 50 vjetëve të ardhshme, Len u martua me një grua në Australi, pati 3 fëmijë, u divorcua dhe u transferua në Stevenage, ku punoi si teknik mjekësor. Ndërkohë, Janete qëndroi në Isle of Wight për të bërë infermiere dhe më pas u martua me një oficer detar dhe pati 2 fëmijë. Ajo ishte në pension dhe me burrin e saj kur Len vendosi ta gjente. Isha I friksuar, duke mos ditur se cili do të ishte reagimi I saj ose nëse do ta shija. U largova në dyshim. Nuk ishte e lehtë ta gjeja, por e bëra. Thjesht shpresoja që ajo të ishte mirë, ka thënë ai. Për pak sa nuk vdiqa kur kuptova se ai po qëndronte pranë gardhit tim të kopshtit. U gëzova që më kërkoi. Mendova shumë për të në atë kohë, ka thënë ajo. Më pas, Janete e largoi ish të fejuarin dhe I tha të shoqit se ishte I huaj. Megjithatë, 2 vjet më vonë, burri I Janetes vdiq nga kanceri dhe ajo kontaktoi Len duke përdorur adresën që ai kishte dhënë në kartën e krishtlindjes një vit më parë. Pas kësaj, në vitin 2018, ajo pranoi të transferohej në Stevenage për të jetuar me të, dhe vitin e kaluar Len I kërkoi asaj të martohej. Dasma e tyre u zhvillua më 11 shkurt të këtij viti.